Abuzimet e drejtorit të ujësillës kanalizime Tiranë Ritan Gjojdeshi duket se nuk kanë të sosur. Edhe pse jashtë kamerave, vetë punojësit e ujësillës kanalizime Tiranë thonë se janë të urdhëruar të mbifaturojnë bizneset, duke bërë që faturat të kenë shifra jo reale dhe të papërballueshme për biznesin e kryeqytetit, që dita ditës po haset me vështirësi. Jam vetë këta qytetarë që ndjehen të cënuar nga ky veprim abuziv që po ndodh nga ujësillës kanalizime e Tiranë. Kam ardhur po të ankuar për ujin. Më kishte ardhur mbi faturim 30 metër kub për muajin. Sahati shënonte 35 metër kub, kurse në faturë kam 65 metër kub. Ju keni biznes apo jeni familjar? Biznes. Çfarë biznesi? Ka gruaja parkeri. Sa vjen çdo muaj zakonisht fatura dhe sa është ndryshimi me këtë muaj? Po, zakonisht mund të vi 7.000, 8.000, e shumë ta 10.000 lek. Kurse këtë muaj kishte ardhur shumë. Do më thënë, ka ardhur 64.000 lek. Desha të bëj dhe një ankesë, kur që neve nuk kemi kohë tani të bredhim mere me këto gjëra. Se janë shpenzime, këto ajde lartë, poshtë, lërë punën. Atëre duhet marrim masat për këto gjëra. Gjimta zyrtar këtu, rika e mi kam të zdo të ditë fasi që me populli, to njështë, a i drejtori, ka marrë pati këti shteti e këti populli, pa shteti e para për këti populli, duke ka bordisur me sap, duke ka bordisur si deqim e të mirë. Keni shpresë si do zgjidhe? I tha do vijtë, a faturusi atë gjithë me një nga profesionistë dhe da distoj atë gjithë të sadit. Erdi faturusi? Jo. Jashtë çdo logike, mbi faturimet kanë shkuar edhe për biznese që prej kohësh janë të mbyllura, dhe nuk ekzistojnë më. Për janarin, ndërkohë që nuk ka qenë në punë objekti, ka ardhur faturat e 84.000 lek. Ajo që ka po më thua që një biznes i mbyllur është faturuar me 84.000 lek? Po, po. Ka dhe rastet të tjera që ka me më shumë faturim. E vetëmja gjë që u thuet kur ankohen në zyrat e ujësillës kanalizime Tiranë, është vetëm se kështu janë urdhëruar. Unë kam biznes, edhe vajta të paguaja faturat, më thot një shumë që unë nuk e kisha imaginuar ndo njerë, i thash nuk e di qëfar ndodhë. Kontrolloj dhe liberëzën tjetër, po e njëjta gjë. Jo kemi urdhër, i thash nuk e di qëfar urdhëri është kë. Qëfar urdhëri kam për të... Nuk e kam kuptuar. Kam një sahat, maten kilovatët, dhe unë jam, unë paguaj taksa, paguaj gjithë shka që unë të jem në regull. Tani unë të lëpunën, të shqetsohem. Kam unë nuk më duket e drejt, të shofë qëfar do bëhet. Neritan Gjojdeshi që prej marrjes së detyrës ka kryer disa abuzime duke filluar nga largimet e punojësve pa asnjë lloj motivi, e deri më sot me fatura të fryra në kurriz të biznesit që vetë sa shtojnë problemet.